edhe kishim qenë bashkë studio, thotë çdo takim i fshehtë i një qytetari të rëndom me një eksponent armiqësor quhet spionim, thotë e le më një përfaqësues i institucionesh ose qeveritari. Tani a është spionim kjo? Ta shtina bëjmë burgë mimozën për high treason, për shpionim të nivellit më të lartë. Që kjo është tendenca, është evidente me gjithë respektin për zotin Kajtazi. Cila tendencë, ne po flasim për diçka të barda në zezë. Tendenca me i qepu Albinit në përmjet mimozës për gabimin që ka po mimoza. A është si regull që kjo... Sepse mimoza ka po gabim ku ka fol me Radojqiqin. A mund është edhe njëherë me lezumë? Ditët me Radojqiqin. A mund është edhe njëherë me lezumë? Po kjo s'do me thonë a priori me inkriminu mimozën si shpione. Se halo se kena ndigju mimozën në inqëzim, të thonë po zemo që tu janë boza tona, që kjo plonion, që tu kena me po pashtë. Vishëm ti bashkë kanë hongër, bashkë kanë po kalicion. Vishëm njëherë me ndëgju që ka kanë thonë zoti Kajtazi si regull, po më intereson. A pa e to është ashtu që është? Largaj me mozën, lezër njëherë, a ka mundësi? Që shka së është? Që është trati, apo? Që lezër, që. Zdo të takimi i fshehti një qytetari të rëndomt me një eksponent armisor, thotë quhet spionim, lejmë në i përfaqësuesi institucionet ose qeveritarë. Lejmë mimozën një ashtë, sosh mimozën, që fidani është? Që po ta ka thënë cila është kjo mencia, cila është kjo mencia? Që që është mencia? A është, a sosh qështu? Qysh qka? Si regull. Si qka regull? Si regull. Po thot, a është spionim ose sosh spionim? Unë nuk konsideroj që është spionim. Unë aty duna me pas fakte, qysh ka fakte që i ka thonë Zemo? O, ndëgjoj edhe njëherë. Pa e një me vesh të me, fidan, që i thotë, slushaj Zemo e sërbisht. Ti të ashtu putem për mbajti. Po që ka thonë ku vëqe? Nga Zemo se i kena qështu plonin qeveria jonë, Kosova po do me po që to, e ta kish me dhjeti, dere aty nuk është spionim. Se është në kryet detyres. Ta shë e ka kryet keç detyre. A e ka kryet kapim detyre. A da ka po takim, gabim që është taku dhe ka folë me ta, po. Por nuk është inkriminim penal që pas ka shpionu mimoza. Që këto për etiketa shpion të na, së vëna dite e patriot, ma zite e shpion. A, për etiketa baba jeni. Po, po, po shtetin fjallë është jo baba, nana, e dy printe e babusha kretësht. Në zyre të apozitarishtu konë në grëtar. Për qasje... Pa jëzurtarisht bosi mafis në dini. Jo zyrtarisht të konë krye kriminini me konkurs propagandus madh mufshë me gjithë. Se partim për shtetë s'ki, konkurs kërkojmë, lëp, ku të dush në botë, su një gjenë. Mësë janë shtetë nëse vlasin për propaganda. Shala tha nuk është spionim. Mare si regullë, thashtë. Si regullë, po pa e qashtë. Duhet të veçurën mirë disa karakteristika për ta konkluduar që mund të jetë spionim. Së pari, ai personi me cilin u takua është pjesë e strukturave që ka qasje në informatat të klasifikuara. Po, ajo është i pijas, të garantoj unë. Se nëse është qytetari rëndëm, që ka e me shpiju? Po jo, da dhe që ka me shpiju nu, jo pazori kjerëve, jo, jo, i pijas, o që në po s'ka dhëmë fshesi që duhe, në momenti ku s'jerë, jo, jo, që dhëmë,